Këtë fillimjavë, policia bashkiake e Durrësit ka rinisur aksionin për lirimin e hapësirave publike në plazhin e Gjirit të Lalzit, nga subjekte që nuk kanë paguar detyrimet. Aksioni është deklaruar se ka si qëllim monitorimin, kontrollin dhe vjelin e detyrimeve të pashtyra nga subjekte që kanë dhe disponojnë plazhet private. Në të njëjtën kohë monitorojmë subjektet për vendosjen e kullave të vërojtimit dhe të rojeve bregdetare, ka deklaruar drejtori i policisë bashkiake Vasip Çopa. Ai ka bërë me dije se çdo subjekt që operon në plazhet private duhet të ndërgjegjësohet dhe të paguajë detyrimet, pasi në të kundërt do të sekuestrojnë çadrat dhe zhëzlongjet. Aksioni ka filluar në bashkëpunim me ndërmarrjen e pastrim gjelbërimit dhe zyrën e taksave vendore, e cila ka nxjerrë ndërkohë dhe emrat e subjekteve që nuk kanë paguar detyrimet. Më herët gjatë korrikut, policia bashkiake është përqendruar gjatë fazave të një pasnjëshme të aksionit në plazhin e Durrësit dhe në atë nga Shkëmbi Kavajës deri në Golem.